opštine Plav. Pretar komune Srbljavec. Ja sam danas sa saradnicima u radnoj posjeti opštine Kuks. Meni je vizit te komune se Kuksit. Htio bi da izrazim zahvalnost predsjednik opštine što je našao za sodno danas kad zjet rast da kaže da započnemo saradnju. Te filoj mi je baš molim pro basket. I posebno bi istakao da dobri odnosi između Republike Albanije i Crne Gore sa najvišeg nivoa još uvijek nisu saživjeli na saradnji opština ove dvije države. Ende nuk jan mjaftušme marlanjat ne mes komunave. I zato smo mi danas tu. Da prekadar si uvijeli me nesot tu. Da započnemo saradnju. Te filoj mi je baš unim. A imamo puno dodirnih tačaka. Sepse kemi šum pika tindjašme. Prije svega prokletije. Posa čerišt. Ješkete nemuna. Iako su planine nedjeljive. Edhe për arsye që bjeshket janë të pa ndashme. Onda e puno prostore i za saradnje me gjeljudima. Dhe për këtë arsye, kemi edhe mardhanje shumë të ndjashme. Mi smo danas dogovorili i konkretne aktivnosti. Marrë vesh që të qkojmë në realizimin e projekteve konkrete. Iz oblasti segmenta zaštite živote sredine. Posa qërisht në mbrojti në ambijentit tjetësor. A to je izrada jedne turističke karte që do të thot është përpunime një harte geografike turistike za opštine iz Crne Gore për komuna të Malë Plav posë qërështë për komune Pljaves Kuks komune Kuksit i opštinu Gjakovica sa kosovske strane dhe komuna Gjakovic nga ona e Kosovës. Dakle, to je prilika da napravimo jednu turističku kartu është një rast i mirë që të bëjmë një realizim i kartës turistike koja će sadržavati osnovne karakteristike karakteristika themeljore opština te komunave vezano za turističke resurse ne ide me resurse turistike kulturne kulturore i sve druge kako bismo mogli tjera na nekoj turističkoj berzi zajednički nastupati. U pastaj do të një berz turistike të përbashke të përfashuar. Vjerujem se današnjim danom besoj që me ditën e sudit da će započeti jedna intenzivna saradnja do të fillon një marlanje na realizaciji zajedničkih projekata na realizimin e projekteve të përbashka gdje postoji mogućnost finansiranja ku kemi mundësi të financojnë od IPA fondova të financojnë nga IPA fondet i da će ti projekti dati dobar doprinos dhe të projekti do t'jepin një kontribut za temat për slobodno mogu reći bolji standard stanovnika për një standard më të mirë të qytetarëve ovi opština koje će biti uključeni ovaj projekat të tyre dy komunua të cilat do të futen në këto projekte i da će dati dobar doprinos da do të japi një kontribut të mirë budućoj privrednoj i drugoj saradnji për realizimin e një ekonomije të përbashket ne samo među opštinama jo vete në primer të tyre komunave nego i ukupno na saradnju por edhe në mërlanje të Republike Albanije i Crne Gore të Republike së Shqipëris dhe Republike së Malit e Zi koja je sigurno za primjer u regionu të cilat janë në siguri si shembl në region evo vjerujemo danas da ta saradnja će zvanično početi dhe besoj që sot kjo bashkullim ka filluar